Një për ju dëmët vjeqare, ato zhvillun nepotizmin, pafsin e shpëdërimin. Asë edhe një loj projekti zhvillimur që t'i shërbej komunitetin nuk ishte, asë edhe një loj gjenje të shnosh financiare, por vetëm një faturë shumë e madhe, 60 milion të reja, rrët 60 milion vjetra. Ne insistojmë prapë që zyrat, sportelet, ku shënëmarë votën, mi bazën e këti zotimi që zyrat tona, sportelet e shtetit, do t'i...